Ka filluar vaksinimi i falas kundër gripit sezonal për moshat e treta dhe kryesisht për ata që vuajnë nga smundje kronike si dhe fëmijët mbi 9 vjeç. Kjo u konfirmua nga drejtoresha e qendrës shëndetësore numër 3 në Tiranë, Barije Karasani. Për këtë qendër shëndetësore janë dorëzuar 1200 vaksinat e para. Vaksinat do të ofrohen falas nga qendra shëndetësore. Sot ka ardhur vaksinimi 1200 flakon për vaksinimin e popullatës falas. Ndërkohë që personeli shëndetësor është vaksinuar më përpara me vaksinën kundër gripit. Kjo vaksinë që ka ardhur do të vjetë në funksion kryesisht të moshave të thyera, të sëmurët kronik të rënd, të sëmurët me dializ dhe fëmijët. Situata epidemike aktualisht është në pikun e vetë dhe për këtë doktoresh Karasani këshillon që moshat e treta të shmangin ambientet e byllura, por nuk duhet të heqin dorë nga lëvizja e përditshme, si dhe të bëjnë kujdes me dietën ushqimore. Sensibilizimi i popullatës ka qenë i gjithanshëm. Me posterat e vendosura pranë qendrës, me anë të televizionit, të gjithë duhet të kenë kujdes që të mos kenë lëvizje të tepruara në këtë situatë epidemie, që tashmë ka filluar dhe po arrin kulmin e saj. Moshat e treta në përgjithësi duhet të shmangin grumbullimeve në ambiente të hapura, por nuk duhet të kufizojnë lëvizjet e përditshme, si dhe një dietë ushqimore të pasura me vitaminë C. Gripi i këtij sezoni shprehet me temperaturë të lartë, dhimbje muskulore si dhe diare e të vjella.